Të nderuar shikues, ne rikthehemi në pjesën e dytë të debatit për sonte me dy shtetet e fundit nga Ballkani, Maqedonia e Veriut dhe Kosova, na kanë mbetur si komunikime për sonte. E fillimisht do të ndalojmë në Maqedoninë e Veriut ku na pret zoti Fejzi Hajdari, analist i cili bashkohet sonte me ne në debat për të na thënë pak më shumë nga klima atjeshme. Mirëmbrëma zoti Hajdari dhe mirë se vini. Përshëndetje. Në fakt, ne kemi komunikuar gjatë vitit dhe dim se Maqedonia e Veriut po mbyll një vit me një kryeministër të ri të mandatuar tashmë, Kovacevski, pas dorëheqjes së Zoran Zaev. Cilat janë ministrat e Zaev që ikin dhe ata që vinë të ri dhe cili është kursi i ri që po imponohet me qeverisin e re? Po, sikur më iku edhe ky vit, kështu me atë dozën e madhe të pesimizmit sa i përket perspektivës maqedonese edhe në strukturët e euroatlantike, po edhe përmirësimit të imazhit të Maqedonisë kërshi shteteve të rajonit dhe faktorit ndërkombëtar. Siç kam përmendur edhe në paraqitjet e mia të mëhershme për media televizionin tuaj, unë edhe pas këtij ndryshimi në qeveri nuk jam shumë i kënaqur me këto ndryshime të cilat po bëhen në kabinetin e zotit Kovacevski. Para mendoni ju, ka zëra që flasin se në kuadrë të kabinetit të tij do të jenë ministra e përfaqësues lartë të qeverisë si puna e zotit Zečević, i cili njihet si ishë drejtori i shefi policisë sekrete Maqedonas, shërbimit sekrete Maqedonas, i cili ka disa afera në afera dhe skandale në dëm të shqiptarve. Jo shumë larg janë edhe pjesa tjetër i kabinetit dhe sikur mua më ngjan se sikur po i kthehemi me këtë ndryshime sikur po i kthehemi viteve të 90-ta që ishin të them kushtimisht fatale për shqiptarët kur dolën në shesh shumë skandale dhe procese të montuara politike të cilat atë botë bëheshin ndaj shqiptarëve dhe të cilat nuk kishin asnjëherë ndonjë epilog me që për shkak se pikërisht bëhet fjalë për viktima shqiptare. Urojmë të mos kthehemi te kapitulli i bombave të aso kohe, megjithatë unë dua t'ju pyes nëse ka më dyshime për raportin e qeverisjes LSDM BDI Alternativa. Si qëndrojnë këto subjekte sot? Po, BDI dhe LSDM qëndrojnë shumë mirë. Tani gjatë këtyre 20 viteve sa është BDI në pushtet janë ndryshuar edhe VMR-ja ka qenë me BDI-n edhe LSDM-ja. Dhe BDI nuk ka prishur kurherë atë diskurs, nuk ka ndryshuar shumë diskursin politik nga shkaku se gjithmonë ka pas situatë komode, qoftë me qeverin e VMR-së, qoftë tani me LSDM-n e Kovacevskit e pak më parë edhe të Zaevit. Ndërkohë që alternativën akoma se kemi parë, tani jam shumë kurios të shoh në qeveri, edhe pse paralajmërimet dhe sinjalet nuk janë dhe gjitha që të mira. Pse zoti Hajdari, alternativa u bë subjekt decisiv në momentet kritike për Maqedoninë e Veriut, cilat janë prishmëritë që keni në raport me të? Po, nuk kam ndonjë pritshmëri të madhe nga shkaku se nuk mendoj se mund të ndikoj pozitivisht edhe në atë floskulën që e përmendte vazhdimisht se gjoja po sakrifikohen për eurointegrimet. Për eurointegrimet do të ishin sakrifikuar, mendoj, sikur ta kishin të mos i kishin dhënë atë besimin e duhur kësaj qeverie LSDM BDI për të vazhduar akoma. Pikërisht në këtë rast është alternativa ajo patericat e cila po ja zgjat jetën kësaj qeverie nga e cila ju e dini se sa dështime kishin edhe në planin ndërkombëtar, po edhe në planin e brendshëm, po mendoj, të mos flasim për aferat dhe skandalet e montuara politike ndaj shqiptarëve të cilat akoma po vazhdojnë të ngelin pa kurfar epilogun, ndërkohë që po
po lirojnë, po dalin nga burgu njerëzit të politikës qeverisës së Maqedonisë, të cilët janë përgjegjës për shumë skandale, siç është drejtori policisë Shërbim Sekret Maqedonisë, ish drejtori shërbimit Sasho Mjalkovi, i cili me anë një kaucionit marra mendës për 11 milionësh doli tani nga ana tjetër i kemi shqiptarët për të cilët s'ka akoma vazhdon të mos ketë prova dhe argumente të cilët nga 12 vite siç është rasti Alfa mban në burgje vuajnë pas hekurave. E vërtet, Zgjedari, duke se rrethanat e tij u kanë imponuar që ta mbyllni këtë vit me pesimizëm, urojmë që fillim viti tjetër mos jetë i tillë. Megjithatë, një pyetje që dua një përgjigje në pak sekonda. Nëse nuk do të ishte kjo paterica alternativës, në kushtet kur Maqedonia e Veriut ka një objeksion të qartë edhe rigoros, që është eurointegrimi, me destabilitetin që e ka pasur gjithmonë në këmb, pothuajse si çdo shtet tjetër ballkanik, a mendoni se alternativa B që do të ishte rëzim dhe rindërtim nga e para do t'ishte adapte për këto rrethana të Maqedonisë? Jo, nga Tirana mund duket ashtu, unë e shoh komplet ndryshe nga këtu. Nuk mendoj, madje nuk jam optimist se pikërisht puna, rezultatet e kësaj qeverie do ta sjellin Maqedoninë do ta sjellin pozitë që të merr datën për fillimin e negociatave me Bashkimin Evropian. Unë nuk po them që jam, do të kisha qenë edhe optimisti çfarë do lloj, edhe me sigurt të kishte ra kjo qeveri dhe do të ishte formuar një qeveri tjetër apo do të shkonim gjatë zgjedhjeve. Mirë, po këto tani kjo përbërje qeverisë tani është dëshmuar për shumë dështime në këtë drejtim që po flasim tani dhe prandaj është e madhe ajo doza optimizmi tek unë. Në rastin e Maqedonisë së Veriut, për shqiptarët atje, duke uruar gëzuar juve dhe gjithë komunitetit, unë ju falenderoj për kontributin e sonte, me urojmë me plotësim objektive, shkemi një rrugëtim të përbashkët edhe shumë të rëndësishëm përpara. Faleminderit që ishit në debat sonte. Faleminderit edhe juve.